Sekretari i përgjithshëm i Partisë Demokratike Flamur Noka me një mesazh drejtuar kryesisë ka bërë thirrje që të gjithë demokratët të mobilizohen për protest para spakut të mërkurën, ditë kur Sali Berisha do të paraqitet në prokurorinë e posaçme për të njohur me akuzat e ngritura ndaj tij. Spak pas varitjes së gati një viti të çështjes duket se ka kopësitur dosjen për kompleksin Partizani dhe ka vendosur të konkludojë me akuzat dhe të dërgojë për gjykim ish kryeministrin Berisha dhe dhëndrin e tij Amar Bërmalltezi. Në një tentativë të fundit për të intimiduar organet e drejtësisë, Noka duket se do të mbledh militantët e PD-s para spakut në momentin që Berisha do të futet në godinë për të njohur me akuzat për çështjen Partizani. Të dashur miq, ditën e mërkurë ora 12 kryetari i PD-s Sali Berisha do të shkojë pranë organizatës kriminale të SPAK. Të mobilizohemi të gjithë maksimalisht për protestë të fuqishme solidariteti me të drejtën, me të vërtetën kundër narkodrejtësisë. Faleminderit, shkruan Flamur Noka në grupet anëtarësisë së Partisë Demokratike. Nuk dihet se çfarë skenari po planifikohet nga ana e Nokës dhe Berishës, por nuk përjashtohet mundësia e krijimit të tensioneve dhe përplasjes protestuesve me policinë para dyerve të SPAK-ut. Kjo për shkak se letërthirrja e SPAK-ut për Berishën ka alarmuar opozitën pasi vjen pa kohë para nisjes së fushatës zgjedhore. Demokratët friksohen se kjo lëvizje mund të ndikojë te qytetarët dhe rrjedhimisht edhe në rezultatin e zgjedhjeve të vitit 2025. Vlen të theksohet se ditën e mërkurë, Berisha dhe Malltezi në organin e akuzës do të njihen me dosjen. Berisha pritet të mbërrijë në prokurori në orën 12, ndërsa dhëndri Amar Bërmalltezi do të paraqitet në orën 14. Sali Berisha dhe Amar Bërmalltezi janë marrë të pandehur për abuzimet me privatizimin e pronave tek ish kompleksi Partizani. Prokuroria shprehet se nga ana ish kryeministrit është konsumuar vepra penale e korrupsionit pasiv të funksionarëve të lartë shtetror ose të zgjedhurve vendor, parashikuar nga neni 260 dhe 25 i kodit penal. Ndërsa Malltezi dyshohet se ka konsumuar veprën penale të korrupsionit pasiv të funksionarëve të lartë shtetror ose të zgjedhurve vendor.